Si ti shoni valigjet kufira, që që thunin se ti turba të ndhom, i hapni, edhe ti për më bufë herë merë maspoj kufirin asaj me qela, di dhe me këmja palu të esha. Vish bën buf njërë e komve, pi. Po, s'kam nevoj më largu, se s'po shof. Femen burë më ardhe e komve, bëllëro. Po, të s'po kuptojnë e s... Shumë rënë, o është e rënë, ama... Ha? O është e rënë, normal që është e rënë, po... S'pesoj që ndodhë të... Po jo vëna s'pëthojnë, po i majmi t'u imaginu që afse t'kesh ndodhë, shka. A, ishe largu shumë, bile. Ishe largu, po që ashtë të vla kalzoj, ishe largu. Për s'pëthojnë që ndodhë.